Mirëmëngjesit të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 8 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Vazhdon sot seanca e Kuvendit të Kosovës me debatin për punën dyvjeçare të qeverisë së Kosovës. Ndërkohë dita djeshme ka qenë gjatë për deputetët e Kuvendit. Seanca është përcjell me akuza e kundër akuza të shumta. Pas 5 muajsh në Syran, deputetët e listës serbe, të cilët u paraqitën për pak minuta sa për të mos ju bërë i pavlefshëm mandati i tyre. Kjo u kritikua edhe nga kryeparlamentari Konjufca, i cili i kërkoi administratës që të privohen nga mëditja. Ndërkohë pa listën serbe, pjesa e parë e seancës plenare u karakterizua nga shumë debate e replika. E në pjesën e pasdites, deputetët kanë folur për dyvjetorin e qeverisë Kurti. Edhe gjatë kësaj pjesë pati replikat ashpra. Aty u propozua edhe një rezolut nga Alianca për Ardhmërinë e Kosovës. Në seancë, të gjithë ministrat prezantuan punën e tyre dyvjeçare në qeverisje. E vetë Kurti e lavdroi qeverisin e tij duke numruar sukseset. Edhe tri javë, qytetarët e Veriut pritet të votojnë për kryetarët e 4 komunave të cilët u patën ndërhequr muaj më parë. Kryeministri Albin Kurti u ka bërë thirrje qytetarëve që të votojnë më 23 prill, por se ende nuk është vendosur se ku do të organizojnë zgjedhjet. Pika e rendit të ditës për organizimin e zgjedhjeve u shty në mbledhjen e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, vetë se listën përfundimtare të votuesve e kanë finalizuar. Para datës së zgjedhjeve në Veri nuk duket se do të organizohet një takim i nivelit të lartë në Bruksel. Kjo pasi takimi 22 prillit pritet të shtyhet me kërkesë të Vučićit. Përveç kësaj, zëvendës kryeministri Besnik Bislimi si krye negociatore njoftoi komisionin se ka ujdi të plot në Bruksel që të jetë 5 kritere për mes të cilave do të shihet se është i pranueshëm si bazë për diskutim drafti që propozohet nga ekipi menaxhues për formimin e asociacionit. Ndërko, presidentja e vendit Vjosa Osmani ka pritur në takim një delegacion nga Qendra për Evropë e Këshillit Atlantik të udhëhequr nga Jon Flekë, drejtor i lartë. Në takim u diskutua për zhvillimet e fundit në vend dhe rajon, hapat e mëtejmë në integrimin e Republikës Kosovës në institucionet euroatlantike, dialogun me Serbinci dhe mundësit e thelimit të bashkëpunimit me Këshillin Atlantik, thuhet në njoftimin e presidencës. Delegacioni nga Qendra për Evropë e Këshillit Atlantik u prit në takim edhe nga kryeministri Albin Kurti. Në këtë takim u bisedua për zhvillimet në Kosovë, rajon dhe për procesin e normalizimit të marrëdhënieve në mes të Kosovës dhe të Serbisë. Ndërkohë, kryeministri Albin Kurti ka thënë se në tekstin e deklaratës për personat e pagjetur për të cilën Kosova dhe Serbia u pajtuan më 4 prill, përmendet termi të zhdukur me dhunë. Për këtë çështje ka folur Bajram Çerkini, kryetari i Këshillit Koordinues të Asociacioneve të Familjarëve të të zhdukurve në vendin tonë. Termi me dhunë për zhdukjen e personave gjatë luftës në Kosovë më 1998-99, në të cilën ka insistuar pala e Kosovës dhe është refuzuar nga Serbia, ka bllokuar deri më tash arritjen e një marrëveshjeje ndërmjet palëve. Edhe një çështje tjetër ka ngritur debat në Kuvend. 28.8 milion euro janë bllokuar në portofolion e qeverisë e për të cilat kryetari i Prishtinës ka kërkuar që t'i bartën komunës për t'i realizuar projektet e planifikuara. Kërkesa e përparim ramës shkaktoi replik të ashpër në Kuvendin e Kosovës nga deputetet e LDK-s dhe të AK-s që i kërkonin Ministrit të Financave që të mos i blokoj mjetet e komunave. Ministri Hekuran Murati tha se nuk po i blokon mjetet, por po e zbaton ligjin. Në ligjin e bugjetit, në nenin e amendementuar thuhet që të hyrat vetanake nga viti 2022 bartën për vitin 2023 dhe kjo është në përputhje me ligjin për menaxhimin e financave publike dhe përgjithësi, ka thënë ministri Murati.
Të ndëruar shikues, ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Ne takohemi sërish në orën 9. Bashkë, mirupafshim.